أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Shqyqës të ndëruar, fillemish farëmdrojmë Allahun Subhane wa Ta'ala i cili në mundësoj që të takomi sirish të të, njohi, të njihemi me fejnë Allahut të zëvë gjellë. Lusim Allahun Subhane wa Ta'ala që Allahu të në mëson për i dinit të ti, në jatron atë të cilin e kemi haru dhe lusim Allahun Subhane wa Ta'ala që këtë fjallë të nësjelë në dobi në këtë botë dhe botën e akiretit. Në sërish i këthemi dytë të së gjikimitë, dhe do të jetojmë sot me emrin Allahu ta zogjel disa çaste me një vepër më dashtore, me një vepër më të dashur te Allahu subhanahu wa taala, e cila shkak që të na shpëton në ditën e llogaris. Fillimisht, si Shot ibn Qaymi është për të çuditur me njerëzit të cilët dëshirojnë të çmohen dhe të nderohen nga krijesat Allahu të zogjel, ndërsa nëse i këthejnë vetës e tyre dhe të pysin, se sa e qmojnë dhe sa e ndërojnë Allahu në zogjel, do të befasohësh. Sa hidrohen nga njerëzit, kura ata nuk qmohen apo nuk respektohen, ndërsa në zemrët e tyre, fare madhëri të Allahu të zogjel, ndoshta nuk egziston. Gase si ka mundësi njeriu, të madhron Allahun Az-Zawajjel e një të nko Allahun Az-Zawajjel të ahidhron. Parat, është pitë fudajli bë një jadi dhe i kanë thonë, qilët janë veprat më të qëditshme në këtë botë. Fudajli bë një jadi është përgjit dhe ka thonë, më e qëditshme është që të njëshë Allahun dhe Allahu t'azogjel mëkat t'i bëjsh. Qithashtu në thotim një kaimi, thot mëkatet dhe gjunat, janë ato që e zvogllojnë, madhrinë Allahu t'azogjel në zemra derisa t'a shuajnë. Pra përse ne nuk kemi frikë Allahun, përse nuk mendojnë për ditën e gjikimit, nga se mëkatet janë ata që na kanë fikën, na i kanë shu, na i kanë fikën dritën e madhërimit Allahu të zogjel në zemrë tonë. Për këtë arsi Allahu të zogjel, na i na të regon, na të regon dhe thotë, wa ma qadru Allahe qadri. Vërtet nuk e qmuan, nuk e madhruan Allahun, si që takon ati të madhruhet. Pasaj thotë Allahu të zogjel, wal ardu gjemian kabdatu hu jau me l'kijame. Thot e gjithë toka në ditën e gjikimit do jetë në, jet në ngrushtin Allahot. Wasse ma watë me të ujetë dhe gjithë që jetë të jenë të paluar të mbështjelur në grushtin Allahut Allahu subhana wa taala në ditën e gjikimit. Për këtë si arsye është e çuditshme se si ka mundsi njerëzit të dinë kët, të ndëgjojnë për kët dhe më tej Allahu ta zgjojë në mos të frikën. Kurse sa Allahu az pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith. Në ditën e gjikimit, Allahu Azza wa e mbërshjel tokën dhe qëllin në grusht. Dhe thotë Allahu subhanu ta'ala, Enë el melik, Ejnë e mulu kulart, Unë jam sundimtari, Sot, Dhe gjithë Ku janë mbretët e botës, Ku janë pushtetartë, Ku janë mbretët, Kusë Allahu Azza wa Jel tokën dhe qëllin e ka bërshqill. Pra madhrin Allahu të Azza nuk e din vetëm ai që Allahu Azza wa Jel e ka pasuru me besim dhe zemrën e ti nuk e ka fik me mëkatë dhe gjuna. Pra ata Ahmed ibn Hanbeli thot si kur që zemrët tokën e të shëroshin nuk do të që kishmi frik as kujt pos Allahu të Azza Aiz ibn Abdul Salam. Hin dhe takohet me një mbret të dhullumqar të padrejt. Dhe e qorton Aiz ibn Abdul Salam me qortim të rrept. E pastaj shokët e tij e pyesin dhe i thonë: "Ya ja a nuk ofrige?" Çka tha Aiz ibn Abdul Salam? Tha paramendova madhrin Allahut, para mendova fuqin Allahut. Tha në silin tim mbreti mu zvoglu si kur të jetë një moc. Pa kush është shkak që të kryesore që nashuan, në madhrinë madrinë Allahut në zemrë tona është janë gjunat, janë mëkatet. Mëkatet dhe gjunat janë pengesat më të më dhahë në ditën e gjikimit. Nga se më kati dhe gjunohi, a nuk ishtë shkak që në nëziri babën tona demin nga gjeneti Allahot. Më kate dhe gjunohat, a nuk ishtë në shkak që që nëzirën iblisin dhe përzunën prej rahmetit Allahot. Përse Allahu az zogjel fundosi njerëzimin dhe popullin e Nuhit. A nuk ishin nuk ishin mëkate dhe gjunat? Cilit ishin shkaqe që, që Allahu Azza wa Jell e shkatroi popullin e themundit dhe popullin e Adit? A nuk ishin gjuna dhe mëkatet? A nuk është që Allahu Azza wa Jell popullin e Lutit e ngriti larg në qiell? Derisa banorët e qiellit të, të parë ndëgjuan të lejt me të qenëve të banorëve të lutit. E pasaj Allahu e përmbysi. Qile që ishin shkacit? A nuk ishin më kate dhe gjunat? Kushe shkatroj popullin e ibit? Që Allahu a zëgjel dërgoj e re, me zjarëm, dhe shkatroj popullin e shuajbit, a nuk ishin më katë dhe gjënat, kush e fundosi karunin, bashk me familjen dhe pasurin e ti a nuk ishin mëkatet dhe gjunat? Kush ishte shkak që u dënuan me lloj-lloj dënime populli i Ben Israelve, Pra nuk ishin mëkatet dhe gjunat, pra nëse të gjithë popujt janë dënu për shkak mëkateve dhe gjunaheve. Si shpreson vllai dashur dhe si shpreson motër e ndershme që të shpëtoni nga dënimi Allahu të zogjen, në qëfar forme, dëshironi, që ditën e të ditën e gjikimit, ta kaloni më lehtë dhe kolaj, pra më katët, janë pengesat, problemet më të mëdha, në ditën e gjikimit. Pra e janë i të njihemi, cile ashtë vepra, cile vepra, dhe manira që kena mundësi ne të shlijemi të pastrohemi nga mëkatet dhe gjuna atona. Nga se, pasi që mëkatët qenkan problemi më ma i madhë, të pengesa më ma e madhë në ditën e gjikimi, dohe mos njeriu duhet të ndalet me mëkatet e qi dhe të mendonë, dhe të gjenë rrugën e shlirjes e pastrimit nga të gjithë mëkatët që Allah të zdoqelë, ja ka bo. Për këtë arsi e për nga meri sallallahu alaihi sallam, na drejtojt në, në njofton dhe thot, se cili nga ju, le të pastron vetën e ti para se takohet me Allahun azzë u gjellë. Gjdo kush nga ju, le të përpichet që ta pastron vetën e ti, nga gjithë gabimet më kate që Allahu të azzë ja ka bo, në veçën ti, kur Allahu azzë u gjellë, në ka vequ prej nga gjithë popujtë, me një veçori që asë një popull nuk e ka posedu këtë dhe veçori që e posedojmë ne umeti i Muhammedit sallallahu alai sallam. Cile është kjo veçori? Kjo veçori është ku Allah wa zhoqer në i ka lecu pëndimin, në i ka lecu mënirën e shlirjes nga me katët, gabimet dhe gjuna atona. Kër Allah o zogjel pëndimin, e ka bon për ummetin e Muhammedit sallallahu alisem të daluar, dhe let dheri sa për jameri Allahut ka të regu me një hadith dhe ka thonë e në dëmu të ube. Të njësh vetë, të njësh këtë ardhje, të dëshprosh për gabimin që e ke bo, është pendim dhe shlirje nga gabime që i ke bo. Pra para mendo, se sa Allah o zvogje let në i ka bo pendimin me gjitha ta, Ne edhe më tej vazhdojmë mëkate dhe nuk shtrihem dorën e pajtimit. Kurse popujt që kanë qenë para nesh, mënyra dhe forma e shlirjes së gabimeve e kanë pas shumë të vështirë. Nga se pen... lo... mënyra e pendimit tek to ka qenë të mbytësh veten. Pa mbyçje vetës ka qenë forma e pendimit. Pra para mendov vllai dashur dhe motër e ndershme. Sa Allahu na ka vlerësuar sa Allahu Az-Zogjel në ka nderu dhe në ka dalu nga gjithë popu i vetëm të shpresh ke qardhi, vetëm të nëjsh balin në sejqte, të jankosh. Allahu t'Az-Zogjel, Allahu, jo që t'i shlien me katet, po Allahu ka premtu që me katet t'i shëndron në sevape. Jo vetëm kax, po ka premtu Allahu Az-Zogjel dhe që zemrën t'a pas ta pastron dhe të ban në atë form si kur që të ishe e por sa i lindur pa as një mëkat për atë nga të regon e një abasi dhe thot pe jameri sallallahu alaihi sallem më i gzuar ka qenë ditën kur i kanë zbrit ajetet e para të suratul feth që Allah o zogjel thot inna fetahna leke fetham mubina ligfir Allahu lek ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Pra Allahu zotëj para lamiron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se e ka pastru prej gjithë mëkateve. Edhe nëse sipozohet, si do të, të bën mëkate Allahu zotëj e para lamiron sa si shlir prej gjithë mëkateve. Thot Abdullah ibn Abbas, nuk e kam pa pejgamberin Allahut të gëzuar sikur ditën kur i kanë zbrit këta ajete. Mos të mashtrohen bujari Allahut. Mos mashtroj nimetet metet e Allahut. Allahu zogjel vazhdon, të mirat e Allahut vazhdojnë, derik të ti, e ndoshta këto janë shkakje që ti mos të pajtosh me Allahu në zogjel. Kurse pe nga meri sër Allahu a.s. në paralajmronë dhe në njofton me një hadith shumë të rëzikë shumë. Pra se si i neshë, leta ndëgjon me vëmendjë. Këtë hadith mos të jemi prej atinve, që runa Zotë të jemi të shgënjër nga anë Allahu të zogjel. Thot pe nga meri sërë Allahu rësëm. Nëse e shif një një ropë të Allahut, që Allahu edhe më te i vazhdon të jepë të mira kësaj bote, kurse aj edhe më te i vazhdon në më dhe gjunahe, dini të jeni të mbindur, se Allahu don ta zhgënjin atë njerëz dhe ta bën banor të zjarrit. Ka sa Allahu than Kurani Kerim, dhe pejgamberi Allahu të lexoj këtë ajet, që Allahu thot suratul An'am, "Falamma nesu ma dhukiru bih." Kur harruan ata, para se Allahu azza wajel i pa rikujtu. "Falamma nesu ma dhukiru bih." Fatahna alej me kulli shej. Şey. Ja hapëm, dyrt e gjdo të mirët e kësaj bote. Fë lemma nesu ma dhukiru bi, kur haruan dinin, haruan normat e Allahot, haruan halalin dhe haramin, haruan besimin, haruan akhiretit, haruan ditën e prezencët për Allahot, haruan ditën e logaris. Kur ata haruan dhe ne, ja hapëm dyrt e të mirëve të kësaj bote. Pas taj që kanë dodi me to? Thot, fetahna aleje babe kulli shej. Hatta i dha ferjehu bima utu, dhe u gzuan për rezultatet, për arriqet e të tjere, për sukseset e të tjere, u krenuan, u mburën, thot Allah ozo gjell, e khathna hum bëgdeh, Ne ja pronëm vdekjen befas, pa e përit. Në kohën, kur en a ishte në pakujdesi totale, në gafle. Khadna unë bëgëtë, fejda hum më blisun. Shkuan të Allahu të shgënjër. Ku është bota? Ku janë të mirët e kësaj botë? Ku janë villët? Ku janë palatët? Ku janë diplomat? Ku janë dhe ku janë të gjithë? I lapas pas vete dhe u vetëmu me veprat e ti me dhe u taku me Allahun asogjel. Paratat ta të thonë, sa janë të shgënjër, me begatit e Allahut azze o gjel. Pra ke kujdes. Nëse Allahut të mirat e ti i shton, dhe ti gjindesh ende në makate, të kishe bëngje se ti i e shgënyi. Pre ne, për mëse qenë më të shgënyiher, dhe mos me qenë prej atinve që e prejetojmë ditën e të merit, ditën më të vështirë, atërë të nëzitojmë dhe të kërkojmë falje nga ana e Allahut të Zotit. Ne ta ndëgjojmë këtë hadith të bukur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë hadith e transmeton Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari kur e tregon të, të këtë hadith u gjunzonde u ulte gujza transmetuesi që transmetuan nga Abu Dharr al-Ghifariu të gjithë që transmetuan u ullshin gujza dhe ndëgjojshin këtë hadith të madhë të pengamerit sallallahu alaihi sallim. Lojkë të hadithit i thuët hadith e l-kudsi, që thot pengamerit sallallahu alaihi sallim, pra Allahu i drejtojtë robëve të ti dhe i thot, ja i bati, innëkum të khteune bëj lejli dhe nëharë, ojo robë të mi ju jeni që bani gabime gjatë ditës dhe notës, Wa ana aghfiru dhunube gjemiha. Une jam falë si të gjithë më kateve. Vetëm një sen lipët prej te. Fes të gëfiruni. Aghfir lëkum. Fes të gëfiruni. Aghfir lëkum. Kërko falje. Do tja fali më katët. Pra Allah u azo qërë sa bukur në thërët. Do të orë pëtë mi. Une jam ajë cili. Fali të gjithë të gjithë gabimet kërkoni falje, do t'ju fali. Në një hadith që tërë thot për jameri sallallahu alai sallem, që Allahu azogjeli drejtojët robit birit të ademi dhe thot jep në adem, la u belagat dhunubëk anana sëma. Sikur që më kate të tua të kishin arrit kupën e qelit. E pastaj të kërkoj shfalje, do t'i kisha falë të gjithë më dhe nuk e një për vetën ti me randë. Erdë një njëri, të abdullaj për mësudi, dhe i tha, ja e babdë dhe rahman, Allahu t'i kam bo më katë. a ka zgjidhje për më, Allahu t'a zogjel i kam bo gjunaë, A ka falje për mu? Ja këta në shpinën Abdullah Mesudi dhe nuk i përgjigjit. E pas taj? Abdullah Mesudi këta në kokë. Dhe shiqon këtë njeri dhe e se ki njeri fillon të lëton sinë i ti. Abdullah Mesudi i përgjigjit dhe i thotë. Ndëgjo o o birja demit. Allahu Azza wa Jell krijoj të të dirë të gjennetit. Kujdestar të gjdo dhejrë, Allahu Azza wa Jell ngarkoj me dhe nga një melek, që të hapë, të mbyllë. Të hapë dhejrë në gjennetit dhe të mbyllë. Vjenë Ramazani, hapë në dirë të gjennetit. Kalër Ramazani, mbyllë në dirë të gjennetit. Abla Mesudi tha, të gjithë dirë të gjennetit, hapën dhe mbyllën, hapën dhe mbyllën, për posë një dere, është e hapur dhe nuk mbyllët. A dini cilë është kjo dere? Kjo është dera që juve të gjithë ju tharasmi, e jani të kjo dere. Kjo është dera e pëndimit. Dere e pëndimit është e hapur. Thot pe Ameri sallallahu alaihi sallam, është e hapur dhe e gjan, 40 vite në kam me hec. Dhe të regon pe Ameri sallallahu alaihi sallam, se Allahu azzo gjerë shtri në dorën e ti, gjatë natës, që të pëndohët më katari, që i ka bo Allahu gjuna gjatë ditës. Dhe Allah thot, eja, shtri e dorën e pajtimit, pajto me Allahu, që të jetoj shjetë të lumë të në këtë botë, që pendimi të ndryqën varen, pendimi të ndryqën rrugën e gjennetit, pendimi të ndryqën rrugën e siratit. Dhe Allah u zogjen, shtri e ndorën e ti gjatë ditës, që të pendohet aji që i ka bo Allah të zogjen, më katë dhe gjuna gjatë në otës. Pra eje, pendohë, الله تثرت فات الله عز وجل قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله او يا رب تشي فيت او يو تشي مكات او يو ذا يو مستي همني شبريسات ناي مشيرة الله عز وجل قاس الله يفعل تجيث مكاتت شوفت ذا كفر ذا شرك كت حديث të bukur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu azza wa jall ka kriju krijesa të shumta me fjalën bahu është bahu. Për pos disa krijeseve Allahu i ka veçu. Për shkak vlerës, për shkak famës që e kanë të Allahu azza wa jall. Me çka i ka veçu? Allahu azza wa jall disa krijesa i ka veçu, i ka kriju me dorën e tij. Apo i ka shënu me dorën e tij. Cilat janë këto krijesë? Ademin alayhis salam. Allahu azza wa jall e ka kriju me dorën e tij. Ndërsa Havën e ka kriju prej brinit të Ademit me fjalën bëhu është pa. Po. Allahu azza wa jall ka kriju jannatu adn. Jannatin adnit Allahu e ka kriju me dorën e tij. Kërd vend banimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Çe ka pa pejgamberi Allahut pa Allahutin e tij në jannatu adn. Jannatu adn është kriju me dorën Allahut. Tra. Allahu ka shkruar Tevratin Musait me dorën e tij plakat që ja zbriti Musait. Të shënuara në ta të, të vrati, është shënu me dorën Allahut. Dhe kjo është e fundit dhe kjo është e fundit që Allahu Azza o Gjell ka kryu me dorën e ti një shkres që gjindet mi arshin Allahut. E din që ka shkuet Në ta? A din kjo shkrejt që ka për mba nda? Në tregun për e omeri sëllallahu alisellem dhe thot. Allahu Azza u gjell, shkroj një shkrejt që gjindet bë arshin e Allahut në të shkruhet in rahmeti sebe këtë ghadhavi. Më shira ime jaka te i kaluhi dherimit tim. Pra Allahu Azza u gjell paramendo, se sa i dënë ropët e ti. Në tregun për e sallallahu alaihi sallim e një hadith dhe thotë, ishtë një grua prej të cilës hiki foshnja apo gjali sa i përdovërën, u drejtu të bërë në zjarë. Vrapoj ajo gru mas përfmis, dhe i risa, para se të bërë në zjarë, e ka përfort e shtërëngoj. Ata tha për e sallallahu alaihi sallim, i pyeti të pranishmit dhe të të pranishmit dhe i tha A mendoni se kjo gru ka mundësi i e saj ta hedhë në zjarr? Than asasi ya ja, Rasulullah. Than e, a e pa veç çka veproi kjo gru derisa e kapi fëmin e shpëtoi prej zjarrit dhe e përqafoi dhe e shtrëngoi? U bosqesh pejgamberi Allahu dhe tha Allahu është më i mëshirshëm për robët e tij se sa nëna përfmit e saj. Allah o Zotjel, me pendimin tanë gëzohet. Sa gëzohet Allah o Zotjel? Allah u pasi që i dënë ropët e ti gëzohet normal. Dënë që të shpëtojnë nga zjarë i gjenemit. Dënë që ditën e të meri të kenë ditë të letë. Ditë që thotë për Jameri s.A.S. Kuj të jipët libri me dorën e gjastë, do të ketë logari të let. Ndërsa ti që i pët me dorën e majtë, do ket të ketë logari të vështirë. Pra ditën e gjikimit, disa njerës, hinë gjenetin Allahut pa u logarit. Të qertë, që ju ka dhonë shkresat në dorën e të do të kenë logari si përfajtësore. Logari të të letë. Dersa thot për Ameri sallallahu alaihi sallim, me nuk ishe lë hisab, u dhib. A i thëlli logaritët më një detaje, dënëvët. Pse e ke bon këtë? Kur ke bon? Me qëfar arsi? Si e ke bon? Pyqë e pas pyqë, ka është sprovimi më i rëndë. Dërsa e ti që i pëtë libri në dorën e gjithë, a i ka pyqë si përfajtësore pra do të ketë logari të letë. Pra të Allahu zëvë qëllit dënë rëpë të ti. Dhe gëzot, kër robë e ti këthejët Allahut, kërkon falje prej Allahu të zëvë qëllit. Sa gëzot Allahu Subhanahu wa ta'ala. Thot për jameri sallallahu alai sallam. Allahu azzë o kur ti pëndohet një roba ti, gëzohet si kur një shembol që në ka selë për nga meri sallallahu alai sallam si kër njëri cili ka mor një othim me devën e ti, ku devja me vete ka mbajt ushtimi dhe pyrje. Mesin e shkretinës, hub devja, i humb ushtimi dhe hub pyrje. Kërkon kër njëri devën e ti, kërkon ushtimi dhe pyrje, nuk mund të gjenë. Derisa, i hum shpresat se mund të gjenë. Thotë për e omerisar Allahusrë, shtrijet në një njëhijet e një pemës, dhe për edhe vdekën. Duke qenë në këtë gjengjë, ja pra deva, ardhë pranati dhe në ta ushqimi dhe pyrja. Ki njëri, gëzot pamos, derisa prej gëzimit të madhë, hum dhe kontrolin. Zjohot, dhe thot, o zot, ti e robi im, unë jam zoti ytë, thot pe Ameri sallallahu alaihi wasallam pe gzim i ta madh humbi kontrollin dhe e shprehu gabimisht ta Allahu azza wa jall kur nje rob i kthehet Allahut më shumë që është më se sa është gëzuar robi kur ju ka kthi devja ushqimi dhe pirja a dini për se nga sa Allahu azza wa jall ka thon Kurani i Kerim wallahu yuridu ay yatuba alaykum Allahu dëshiron t'ju pastroj. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu maylan 'azima, ndërsa ata, ata që e ndjekin ata që e pasojnë epshin e tyre, dëshirojnë t'ju lajthitin, t'ju largojnë nga rruga e vërtetë. Allahu azza wa ju don. Dhe Allahu azza wa për këtë arsye ka bën pendimin të jetë i lejtë. Për këtë arsije të regohet për njëri, i cili, njëzet vite me radhë, a dhërojë Allahu në zvugjel. Pas njëzet viteve, la i thiti, la rrugën e Allahut, dhe ndoqë rrugën e shejtanit. Njëzet vite me radhë, harrojë Allahun, bari u gjitë në më kate, dheri sa pas njëzet viteve, u ndal në një ditë pranë pasqirës dhe e pa o vetën e tij sa shplak. Atëra u li kokë. Dhe tha me vetë, valë, nëse ta shi këthejmë Allahut, a më pranon? E pastaj ta i ki njeri rënë në gjumë, e që e të ndëgjon një zonë, që ju tha ati. Ahbebtena, fa ahbebnak. Na deshte, të dashtu. Wa të rëktena, fa të rëknak. Na lave, dhe ne të lam. Wa asajtena, fa emhelnak. Na bone më katë, ne nuk e ngutëm, që të morë mi shpirtin, po të zgjatëm jetën fe in od te i lejna kabel, kabel nak. Nëse na këthej është neve, ne do të pranojmë. Nëse këthej është dhe njëherë, Allahu të pranon. Këthej o Allahut, sa më shpejtë. Por këtë arsi, lokëmani e, e urdhëron të gjallin e ti dhe i thënë të, o oh, birjemë, Mëso gjënë të anë e gjithë një të thuash, Estaghfirullah, o Zotë më falë, o Zotë më falë. Nga se thotë, Allahu ka një qasë që pranohen luqet, ndo shte e qëllona qasë. Pe nga Allahut, i cili ishte pastruan nga gjithë më katët, ishte i ruitur nga gjithë më katët, thonë të pe nga Allahut, në gjithë do ditë kërkoj fali nga anë Allahut nga një qinë herë. Beyame ri Allahut është ai i cili kërkon prej anës Allahut Azza wa Jalla më shumë se 100 herë në ditë kërkon falje prej anës Allahut subhana ve wa teala. Wallahi dashur. Le të ndejojmë këtë vargje të Kur'anit të Kerimit që Allah Azza wa Jall na tregon vlerën e besimtarit në fenëti. فقال الله عز وجل القرآن الكريم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا الله عز وجل ذا بارت تعارش تاللهت يانا توشه فالمدروين الله عز وجل الأرزوين أما Dhe janë ato që besojnë dhe kërkojnë falje. Barësitë e Barësit e Arshit të Allahut. Barësitë e Arshit të Allahut. Dhe me melekët të gjithë që janë pa numër në qiell kërkojnë falje. Për kë? Lil ladhina amanu. Për ato që kanë besuar. Rabbana wasi'ta kullu shay'un. Zoti juon. Mushira e uta e ka përfshi gjdo sen. E pastaj, ata luten në veçanti për ty. Para që është pendu Allah të zogjel. Dhe thojnë, Fëgëfir li lëdhine tabu, o të biu O zot, falë atë që është, është ti. Pra këtë dëshirë që, barë si të arshit Allah të lutën për ti, Melekët që janë në qiell të lutem për ti, nëse ke dëshirë që të gjithë këta krijesa të lutem për ti, këthej o Allahu të zogjel. Kërko falje nga Allahu të zogjel dhe ke kujdes. Ndosht, ndosht në doshtë të nësinin në mëkat janë shumë i thjeshtë dhe shumë i vogël. Mirë po, është të lashe e madhe dhe kur dishë para Allahu të zogjel. Për sallallahu alaihi sallam në tërheq vërreqen edhe dhe thot, keni kujdes nga makatet e vogla, nga se ato të bohën më ledhen sa e shkatroj njërin dhe e hedhin në zjarë. Dhe e soli për sallallahu alaihi sallam në këtë hadith një, një shembl, thot, sikur që disa u thar ishë një u dhe u ndalën me një vend të jetë përgaditin u shembli mëkateve të vogla si e shkatroi njeriu. Tha pejgamberi Allahut, sikur disa udhtar që ishin me një udhtim. U ndalën me një vend që të përgatitin ushqimin dhe i pari i tërë urnoi çdo njëri prej atyre të, të sjell ka një kraunë, ka një degë të hol, të gjithë solën, deri sa e, e dhezën një zjarën të madhë dhe pragaditën ushtimin. Pra më katët e vogla një nga një, ka mundësi që njeriu ta ka në, ka mundësi që njeriu ta bëjnë banor të zjarmit Allahu azza wa jalla ruajt. Për këtë arsye transmetohet me një transmetim tregohet dhe thuhet nga të parët ton të në mos e shiqohë se sa mëkati është i madhë, po shiqohë se kujtë po i banë mëkatës. Gjithashtu në thotë Fudej Libni Jadi, se më sa të smadhojët të në nësirin e personit, a të zvoglojët Allahu. Ndërsa sa të zvoglojët në sirin e krijesës a Allahut, a të smadhojët Allahu. Dhe ablab me sudi transmiton, të regon dhe thotë, shembli i besimtarit këtë banë më katë. Besimtari kur bën në mëkat, i duket sikur një kodër është mbi kokën e tij. Ndërsa munafiku mëkatin e konsideron sikur një mis. I ndalet e huna. Ja ban me dorë thot pejgamberi Allahut, e largon dhe smërzitet për ta. Hasan al-Basriu tregon për disa njerëz të cilët i kanë masht... të cilët janë të... janë mashtruar me rahmetin me mëshirën Allahu Allahut azza Dhe thuan: Allahu fal. Allahu fal. Allahu mëshiron. Allahu azza wa jall na tregon Kur'an i Kerim dhe thot: Ne bi ibadi. Enni ana al-Ghafurur Rahim. Njoftoi robtë mi, tregoi dhe th... dhe thuaj Vërtet unë e fali dhe më shiroj. Mirë po të regoj se dhe dënimi im është i ashpër. Thot Hasan në Basriu. Tisa njerës janë të mashtruar me rahmetin më shiren Allahu dhe thunë. Kemi mendim të mirë ndaj Allahut. Për këtë arsi Allahu na falë neve. Nga se ne mendimin e mirë e kena ndaj Allahut. Hasan al në al Basriu ka thonë. Vërtet këta njerës kanë gënyi sikur që të kishin pas mendim të mirë ndaj Allahut, ndaj Allahut, do të kishin pas dhe vepra të mira. Pra nëse ke mendim të mirë ndaj Allahut, përse atëre nuk ke vepra të mira? Mos të mashtron pasuria. Se pasuria është kalimtare. Në transmeton me një hadith një shoku për nga meri sallallahu alai sallam, Ta vizitova pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili lexoi kapitullin El Haku Mutakathur. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Yaqul ibn Adam mali, mali, mali." Ta thot biri Ademit: "Pasuria, pasuria, pasuria." ndërsa i shkrejt thot nuk e din se nuk ke pe i pasuris të vetëm se qka e ki në vesh dhe e ki shky qka e ki ngron dhe ke tret, e qka ke dhon, e ke lon. Gjithatë nuk thot për nga meri sallallahu alai sallam, këtë vdes biri birja ademit, e për tre, tre loj njërz, e për cilin tre shëqruës, e për pasuria, e për cil familia, dhe e për cil dhe e pra Dikë thehen një ngel me ta. Pasuria dhe familia këthehen dhe nuk hinë në varë Në varë me ta ngel a i vetëmuar me veprën e ti pra mos të mashtron pasuria disa njërs i ka mashtru dënjoja bota zbukurimet e kësaj dënjos ndërsa thot për e Ameri sallallahu aleyhi sallam dënjoja dhe qka ka në tanë në krasim me akiretin nuk është vetëm sa mush grushtin prej detit apo shtin gishtin në oqean dhe në zer, që ka ke mërë me vetë? Thot, aq e ka vlerën dë njoja pran akiretit. E disa qer, të qërë, i ka mashtru pozite e tyre. Kanë harru Allahun, kanë harru vdekjen, kanë harru ditën e logaris. Allahu azo qëllë për këtë arsije, ja rikujton, vazhdimisht, në i Kerim, ankesën e atyreve të cilët do të dëshpojnë ditën e gjikimit dhe do thojnë, hele ka anë një sultanje. Pozita jo nuk nësë jeli dobi. bi. pozita. Shkojnë të mjerët. Shkojnë qeverisjet, pushteti, në dullë prej dore, dhe nuk janë jeli dobi bi ditë në ditën e gjikimit. E disat e qerë, janë të mashtruar me familjet e tyre. Allahu azë vëqelën, na tërheq vëreqen dhe thot ju ju alladhina amanu inna min azwajikum wa uladikum aduwwan lakum fahdharuhum o ju besimtar disa nga gratë e juaja fëmitë e juaja janë armiqtë e juaj keni kujdes keni kujdes nga se ato janë sprov ja hupin ahiretin duke ali punjon. Pra disa njerëz janë të angazhuar me zbukurimet, duke ja rregulluar zbukurimet e kësaj jete familjarëve të tyre. Pra bashkortësit e tij dhe familjeve të tyre. Ka harruar sa një ditë do para të jetë i vërtëm për Allahun të shoqëll. Ka harruar se një ditë do të hiq dhe për bashkortësit e tij, do të hiq dhe do të larkohët dhe nga fëmijët e tij. Për këtë arsye thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Men kanat akhiratu hamu. Kush e ka dertin e ahiretit i ka këtë dhurata prej anës Allahut. Cilët janë këta dhurata? Thot për jameri sallallahu alisallem, kush e ka dert ahiretin, kush përpichet që të shpëton në akiret, i ka këto dhurata nga onë Allahu azze o gjelë. Gjeme Allahu shemle, Allahu jam ledhë problemet, Allahu të izjetë problemet, për Allahun në azze kjo është shumë e letë. Kushe ka dherë të akiretin, gjeme Allahu shemle. Gjithashtu, dhurat për e Allahut, Allahu ja pasuron në zemrën ati edhe nëse i ka gjepot e ati të zbrasta, zemrën e ka për plët pasuri. ndërsa të qerti ka në gjepot e mbushta zemrët e zbrasta. Për këtë asijë, thot pe Ameri sallallahu alai sallam, u atët i dunja, u a i rakime. Dunjaja ka me në gjeka ta, ka me ardhë edhe nëse hi ka i pej dunjas. Ndërsa ai i cili ka dertin e dunjas, Allahu jazë zgjeron problemet ja varfëron në zemrën, ati dhe nuk merë prej, nuk shkoqit prej kësa i bote, vetëm atë që Allahu azze vë ja ka shkrujt. Parat njën nga të parët tonë, e quajt, i quajtur Ebu Hazim, kur an ankuan disa të pasur të kaj dhe thanë, kemi problem dhe me gjumin. Ebu Hazim, ju përgjigj atyre dhe tha, di mesele, di qështje ju një kam kuptu në këtë botë dhe nuk brengos në për këtë dunjo fare. Cilët janë këto di qështje? Tha e para prej atinve, e kam kuptu se risku fornizimi ishte i caktuar, si për mu dhe për qertë. E kuptova se ajo që është i caktuar për të qertë, s'kishte mundësi e buhazimi që amore atyre edhe nëse përpiqet natën dhe ditën. Tha kur e kuptova se e buhazim, s'ka fuqi dhe s'ka mundësi që t'ja shkoqit që a shkoqi merë, që a grabit të qerve, tha e kuptova dhe, dhe qertë ska në e në të qertë s'kan mundësi e riskun tim që të mamorin. Tha për fleta rahat. E dyta? Tha dhe kuptova që atë që ma ka caktu Allahum, s'kisha mundësi me shkoqit dhe me morë asë një sekund për para e pasi që për mirëshna, e kuptova se ose e bo hazim shkon të Allahu para, para se me hargju riskun, ose hargjon riskun dhe ven e gjeli. Para ta e bo hazim, së brengoset faore. Nuk i dhërojt me asken, nëse dikush kja merë biznisin, trektin, nuk faore. E din se atë që e ka caktuar Allahu, s'ka fuqi që mundet me amorë. Sikur që e bohazim, s'ka fuqi me amor të qertve dhe të qert s'ka në mundësi ati me amor. Pra atër një njeri të përgjameri sër Allahurisëllim dhe i tha, ja Rasulallah, më trego për një vepër, nëse veproj, më donë Allahu dhe më dojnë njerëzit. Keni dëshirë të jeni për atinu, që a dha Allahu që donë dhe njerëzit që dojnë. Pra të gjithë njemi ne ata që kemi dëshirë, që dhe Allahut na don dhe krijesat e Allahut na dojnë. Pra kja është mesazhi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ja mësoi pyetësit dhe na mësoi neve të gjithëve. Që i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Izhed fi dunya, yuhibbuka Allah." Mos lakmo shumë me këtë botë të dënë Allah. Wa izhet fima indë nësë, ju hibbu kër nësë dhe mos lakmo në atë që e posedoj njerëzit, të dojmë dhe njerëzit. Pra mos lakmo në këtë botë, të dojmë Allahu. Mos lakmo dhe në atë që e posedoj njerëzit, të dojmë njerëzit. Pra le të lakmojmë në atë që e posedojnë Allahu az-Zawajqell. Mirë po, mos të befasohmi në ditën e gjikimit, që të dalbi para Allahut, me të mira sa kodrët, me namaz, zekjat, sadaka, me gjitha ta të jemi të falementuar në ditën e gjikimit. Nga se për e sallallahu alaihi sallem, parastroj një pyjtje shokve të vetë dhe tha, e të dru në menin muflis, a e dini cilip nga umeti jim do të jeti falementuar në ditën e gjikimit, Shokët e pejgamberit Allahu than el alaihi sallam, i falemëtuar në mesin ton, ashtë a i cili nuk posedon dinar dhe dirhem, ndërsa pe Ameri Allahu tha, el muflis, i falemëtuar nga umeti im në ditën e gjikimit, do tjetë a i cili vjen me namaz, vjen me agjërim, vjen me të mira, me zeqat, me sadaka, me haqë, mirë po, i e ka u zërbu tokën filonit, e ka ofendu filonin, ja ka shu filonit, i ka bon pa halonit, dhe të gjithë të bohën ditën e gjikimit, se si cili a grabit e kërkon hakun e ti. Tha ja morin të mirat, ja morin namazin, ja morin agjerimin, ja morin haqin, ja morin të gjithë veprat e mira, derisa i nëse nuk mund të jeti lajnë me le veprat e mira, nga rkohet me makatet e qire dhe hedhet në gjenëm. Cila në rruga shpëtimit? Rruga shpëtimit a rruga e të u bës pendimit. Nëse është me stejë dhe Allahut, realizohet me tre kushte. Të shpreshke që ardhje për veprën që e ke bo, të kërkojsh falje për e Allahut Azzawajel, të zëvëgjel, të braktisht shmakatin dhe të vendosht shmus më këthin ta, e nëse është me stejë dhe njërzve, gjithashtu hakat të drejtet e të tëre që e këthajsh, apo të lipsh halalëk për e tëre, para se të takohesh, me Allahun Azza wa Jall, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e gjikimit, se ellet njeri më i lumtur në këtë dunjë. Vetëm vetëm të zhitet në zjarmin e xhenemit, vetëm pak. E pyet Allahu dhe thot: A ke përjetu dhe njëherë një të në tonë e lumëturi, thotë, jo, asë njëherë, vetëm të nuhatët zjarë i gjenemit vetëm të përjetohet një qasë zjarë i gjenimit, harrohen krejt dëfërimet e dunjës. Ndërsa thot për Amerisër Allahurisërëm, njëri më i vujtur, më i torturuar në dunjën. Nëse ashtë banori gjenetit, vetëm një qasë në gjenet, harrohen brengat, lodhjet, raskapikjet, të gjithë, vetëm me përjetimin e një qasë të gjenetit. Pravla i dashur. A mos je ti a i cili të shiron të sakrifikojsh për jetën kalimtare të kësaj dunjos e të bësh banor i gjenemit për gjithmon apo një kohë të gjatë në ta dhe ti përjetësh të, të gjithë të lashet për disa dëfrime kalimtare të kësaj botës nëse dëshiron që ditën e gjikimit të kalojsh në mënirë më të mirë, më të letë, atërë Këthejo Allahut me pendim dhe kërkim faljes që Allahut të këthejët me mëshirë dhe falje dhe lusim Allahuna a që Allahut na i falë të gjithë më katët që i dim dhe që nuk i dim dhe lusim Allahuna a që Allahut na i ronë besimin ton dhe lusim Allahuna a për këto qaste që i kini nda Allahut që është përblej me të smiret e ti në këtë botë dhe në botën akiretit wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh